diçka po. Jo, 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 nuk kam mundësi do flas unë. Po më fal. Po se më ndërprisni. Po na jeni të flasni. Të leu ju të flisni. Po të mbarojmë fjalën. Po mbarojmë. Se un mua më duket si ëndër kjo që të shikoj njerëz si ju që predikoni refuzimin e dialogut si një e arsyetoni e justifikoni. Çfarë më thon s'kam besim? Çfarë do më thon s'kam besim? Me këtë do ta zgjidhim, do ta zgjidhim me qeverin, po. Dhe çdo të thotë të diskutosh. Ofrem si mos më ndërprit. Mos më ndërprit, më jep më 30 sekonda bëj një fjalë drejt. Po ta bëj më një fjalë drejt sekonda. Thuaj fjalën drejt. Po kjo është e pabesueshme, po ta bëj një fjalë drejt sekonda më burr. 30 sekonda. Ta filloj ta mbaroj një fjalë më burr. Vazhdoj pra deri fund se ndërpreva tani. Mos më shif gishtat. Do më thon, si mundet? Dhe ka një ndarje të qartë ndaj këtyre, këta janë aty të financuar me ushqime, me batanie, me zjarre dhe janë aty të dërguar nga partit politike dhe këtë unë e vërtetoj. Ata janë studentë, mua s'më interesoj studentë. Po kishin opozita e zemrës veta, kishin ata kushtet e tjera. Unë flas për ata që janë aty. Unë flas për mira e mira të tjerë që kanë ngritur këto kërkesa dhe që kanë të drejtë të kërkojnë. Dhe unë them shumë thjesht, të ulesh dhe diskutoj, se po, do i problemi do ishte sikur unë thosha nuk diskutoj. Problemi do ishte sikur qeveria thotë unë nuk dialogoj se kemi jetuar këtu me që hyret në universitet kanë qënë kështu në kohën e Saliut këti.